propagandë. Tani do ju kthej pak në kohë, më vjen keq. Po, po, po jo kaq shumë sa Yorke, jo kaq shumë. 1200. Jo, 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 çik më pak 2019. Okej. Pun pun vitesh, pun muaj, çfarë? Po thua për 2019, viti i art i globit. Po, edhe po ju kthej në 10-tor, më që ka qenë shumë vap këtë ditë, tash po ju kthej në 10-tor. Po, më mirë në 10-tor. Pra 10-tor 2019. Po. Ishi në shtëpi. Po. Dëgjoj një thashë them. Po. Në një burg të Meksikës, në vendin e Cieneguilas. Cieneguilas, po. Cieneguilas. Po, Cieneguilas. Ah, stude. Aty tani është ky burgu, është ky burgu. Po, edhe dy kartelet të drogës të Meksikës. Po, është burg i frikshëm. Po, e, po, po. Këta dy tani bëjnë një ndeshje futbolli me njëri tjetrin. Jo, jo. Po, dy kartelet. Karteli El Chapos, për shembull, me Pablo. El Chipos. Po, me... Të El Faros. Të El. El Yorke me El Andin. Arbiter El Erbini. El Basaliu. Po. Edhe gjatë ndeshjes tani këto, ndolli diçka e jashtë zakonshme. Sepse u qa topi. Topi u qa, edhe u ngjit, edhe u qa prap. Po? Po tani qa me bosë, thash problemin futbol, se rishin gjitit në kota të mburg, pushim. Mbaron ndeshja. Si mbaron ndeshja, do thoni. Keni ndonjë mendim sa del ndeshja? Po barazim. E, rezultati. Barazim. Balotaj. Barazim, balotaj, jo. Po se dy kartele, ke barazysh tani, më mirë tani në kështu barazim. Jo, ja, pikërisht. Nga që ishën dy kartele, ndeshja përfundoj me 16 të vdekur dhe 5 të plagosur. Me qarë u vranër, me top u vranër. Po, pyte ime është... Me fojnë. Po, pyte ime është... Pyte ime është... Po, që shtyllën e portës. Me rritën, me rritën e përtirit. Pyte ime është... Po, policët e vla, ku ishin? Se, tashi... Ndeshje e mburgë. Po. Po, pra, si lengë të ropë, në gjatë ndeshjes të u vra. Ti e, këpton ti, 11-22 veta. Që të bëj polici shkret? 22 veta të kartelit. 22 veta të kartelit. Sa veta ishin vrarë të ti? 16 veta. 16, ha? Edhe 5 pja gosër. Po, ka dhe rezervare. Këta që kanë nyrë në fushë, kur është kënduar himni. Fiks 21 veta. Këta që kanë mbetur gjallë, këta kanë gjenë me kryqë. Nuk kanë me kryqin e destinit. Shikon tani, tjerë kanë qenë të palosur direkt. Tani nga 11-11, sipas rregullave të futbollit, po rrice rrice. Po dolën më shumë se 3 veta, mos gaboj ose 4 me karton kuq. Përfundon ndeshja. Ndërpritet ndeshja. Pa mbyllë atë ndeshje ti po ta majti. Kto kush ti ndërpritet? Kto do ke shku për shembull 2 veta kundra 11 atë. Po jo, un nuk besoj se këta kanë pasur arbitër. Po po, prandaj thën ku ishin policat? Si ka mundësi që s'kan ndërhyrë? Ka ekzistuar arbitri në ndeshje. Kam përshtypjen se arbitri do e ketë bërë gjë. Ose arbitri është vrar i pari. Edhe pastaj ka filluar kasapana. Ka ndodhur edhe mua një ngjarje e tillë në gjimnaz, po pat vdekur, pat plagosur. Pak është kemi gjithë futboll. Duke bërë futboll me klasa, duke bërë futboll me klasa, në klasë nuk shkonim mirë ne. A kupton? Po. Edhe filloi ndeshja e futbollit, ekipi kundërshtar ishte futur Kastile me disa tipa shumë të mëdhej, boksiera, që ishin në fund vetëm për të zënë me ne. Më vanë të poluani? Futboll me boksiera. Dhe filloi ndeshja, mbas 2 minutash u kapëm, u rrahëm edhe mbaroi ndeshja. Pyetje, ky për ky boksier që luan në futboll te ekipi tjetër, portieri, ishte me dorëza boksi apo me dorëza? E qërohu rizën e qërohu rizën. Shmënç mbas e qëmëndesh. Edhe tani unë dhe themi ekipi i pari i futbollit nga burgu, u ka quajt Bulldog në vitin 1933. Pra si me këtë. Unë për informatë, enciklopedimë, enciklopedi. Arkiv. Arkiv. York arshivisti. Arkiva. Arkiva Yorke. A ju them dhe një kuriozitet tjetër. Jo. Qafshin, jo para viteve 1000. Jo, jo, dhe sot e kësaj dite. E di si e quajnë indianët futbollin. Si. Ha. Kjo një sekond se do përqendrim. Ha. Pasu Chukwa Kohovog. Do thot futbol. Kjo është futbol në indiancë. Në indi. Në indi. E përkteve të Google Translate. E vërgatove. Po. Doli. Ore, doli sakt fare. Apo ty bërë ti dhe erdhe sot. Po veqë, jo, dakor, dakor. Doja të dija që lidhe ka kjo me temin që po diskutonim ne. Me këto dy kartelet e drogës në burg. Për futbol, Ola. A, po flasim për futbol. Domethënë sidoj që tjetë Sandra Moore më pëlqen shumë kjo historia jote me këto dy kartele, domethënë që përpiqen të bëjnë një ndeshje miqësore, besoj se ka qenë kjo. Po, është nisur. Është nisur. Fitimet e kësaj ndeshje do shkojnë për jetimore.
Dhe besoj se gjithë jetimet pas këtyre vrasjeve janë ndjerë shumë më mirë, janë ndjerë më të vlerësuar, janë qenë me vetbesim më të lartë. Patjetër, dhe tani sipas çdo ndeshje, kur boshatiset ndeshja nga lojtarët, stadiumi vjen një keng dhe Yorkit këtu ne vjen një keng. Healthy G Sound Machine, Don't Stop the Sex. Bold me propaganda!